Lavdrimet dhe falëndrimet i takojnë Allahut krijuesit të gjithësisë, atë falenderojmë dhe prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë të cilin në udhëzon Allahu subhanahu wa taala në rrugë të drejtë nuk ka kush e lajthit, edhe atë të cilin e largon nga kjo rrugë nuk ka kush e drejton. Dëshmojmë dhe deklarojmë se i vetmi i cili meriton të adhurohet me merit është Allahu dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Fjala më e mirë është fjala e Allahut të lartësuar, udhëzimi më i drejtë është udhëzimi i Rasulit sallallahu alaihi wasallam. Gjërat më të këqija janë ata të shpikurat, çdo shpikje është risi, çdo risi është humbje dhe çdo humbje përfundimi i saj është zjarri i xhenemit. Të nderuar besimtar, i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po thot, nuk ka smundje që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala, vetëm se me të ka zbritur dhe ilaçin. Ka nga ata të cilët e dinë dhe ka nga ata të cilët nuk e dinë. E një prej smundjeve që i madhi Zot na ka treguar neve është edhe smundja e zemrës. Pikrisht të nderuar besimtar, në hutbën e kaluar kena folur një prej llojeve të smundjes së zemrës, ajo është nifaku, pra munafiklloku. Ndërsa në këtë hutbë me lehen Allahut subhanahu wa taala do të flasim për kujdesin ndaj munafikëve. Të nderuar besimtar, të sëmurit nga sëmundja munafikëve përbëjnë rrezik për Islamin dhe përbëjnë rrezik për muslimanët. E porosis veten dhe juve që të ruheni nga sëmundja munafikëve, sepse sëmundja munafikëve është një sëmundje rrezikshme e cila i prek zemrat dhe i vdes ato. Duke qenë kështu, Allah i madhruar i ka demaskuar munafikët në suratul Baqara, në surën Ali Imran, në surën Nisa dhe i ka demaskuar munafikët në suratul Tobe nga fillimi i saj deri në fund. Madje i madhi Zot zbriti një sure për t'i demaskuar ata dhe emërtoi me emrin Surja El Munafikun. Mos u çudit as pak nga kjo sëmundje e munafikëve o musliman, sepse kush ishin ata të cilët i nxitën grupacionet e jullujtarëve kundër muslimanëve, pikrisht ishin munafikët. I madhi Zot surën Hashar, ajeti 11 thot, hipokritët u thanë shokëve të vet që nuk besuan për i tharëve të librit, nëse ju dëbojnë, ne do të dalim me ju dhe askujt nuk do t'i bindemi kundër jush, e nëse ju sulmoheni, me siguri që do t'ju dalim në ndihmë, Allah dëshmon se ata janë gënjeshtar. Të nderuar besimtar, kush ishin ata të cilët në betejën e Beni Mustalikut thanë, mos u jepni kurrë atyre që janë me të dërguarin Allahut me qëllim që të largohen prej tij, por Allahut i takojnë thesarët e qiejve dhe të tokës, ndonse hipokritët nuk kuptojnë suratul Munafikun ajeti numër 7. Të nderuar besimtar, kush ishin ata që trilluan shpifje për nënën e besimtarve, Aishën më të ndershmen, ata ishin munafikët. Kush ishin ata që u tallën e porositë të Allahut me argumentet e zbritura nga ai, me porositë të dërguarit dhe të besimtarve, pikrisht ishin munafikët. Allah i lartësuar suratul Tobe, ajeti 65 thot, ne vetëm po bënim shaka dhe po luanim. Thuaj, a mos vallë me Allahun shpalljen dhe të dërguarin e tij po talleni, mos u shfaqsoni, ju mohuat fen pasi patët besuar. Kush ishin ata që ndërtuan një xhami për t'u shkaktuar dëm besimtarve, për të nxitur përçarje midis tyre, ata ishin munafikët e nderuar besimtar. Ndërtuan një xhami që njerëzit të mashtroheshin se gjoja janë bamirës, e nëpërmjet saj deshën të shkatërrojnë Islamin dhe muslimanët, por se Allah i madhruar thot për ta, hipokritët janë edhe ata që ndërtuan një xhami për të shkaktuar dëm besimtarve, për ta forcuar mohimin dhe për të krijuar përçarjen e mesin e besimtarve. Vazhdoni madhi Zot duke treguar dhe duke thënë, ne kishim për qëllim që të bënim vetëm një vepër të mirë, por Allah dëshmon se në të vërtetë ata janë gënjeshtar, pra munafikët. Ky ajet është suratul Toba, ajeti 107. Kush ishin ata të cilët kur i dërguari Allahut alayhi salatu selam doli në betejën e Tebukut, çka thanë munafikët? Mos shkoni në luftë në këtë vapë të madhe, suratul Toba, ajeti 81. Pikrisht të nderuar besimtar, ata ishin hipokritët. Munafikët të sëmurët nga sëmundja e hipokrizisë përbëjnë rrezik të madh për ummetin dhe Islamin. Ai që na shfaqet si musliman dhe e fsheh mosbesimin dhe urrëtitjen, ai është rrezik i madh për ummetin islam. Për këtë arsye, Allah i madhruar ja bëri të ditur të dërguarit të tij Muhamedit
alayhi salatu wassalam emrat e hipokritërve dhe e paralajmëroi për rrezikun e tyre. I madhi Zot Suratul Tauba në ajetin 84 e porosit të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam duke thënë: askujt prej hipokritërve kur të vdesin mos ja fal xhenazën, mos rri afër varrit të hipokritit. Përse kështu? Sepse ata kanë mohuar Allahun dhe të dërguarin e tij dhe qëndruan të pabindur deri në vdekje. Ndërsa në ajetin tjetër thot i madhi Zot: u lute për ta apo nuk u lute o Muhammed, Allahun nuk do t'i fal, edhe sikur ti të kërkosh falje për ta 70 herë. Ky ajet në Suratul Tauba, ajeti 80. Andaj të nderuar besimtar, sëmundja munafikut është një sëmundje rrezikshme e cila i prek zemrat. Kjo sëmundje përbën rrezik të madh për individin, sepse munafikët janë armiqt e vërtet. Allah i madhruar i drejtohet profetit alayhi salatu wassalam duke thënë: ata janë armiqt e vërtet, andaj ruhuni prej tyre. Allah i vraft sa shumë që janë larguar nga vërteta. Suratul Munafikun ajeti 1 deri në 4. Sepse munafikët janë të ndyrë, Allah i madhruar e porositi profetin alayhi salatu wassalam duke thënë në Suratul Tauba ajeti 95: largohuni prej tyre, ata janë të ndyrë. Sepse munafikët janë tradhtar. I dërguari Allahut alayhi salatu wassalam tha: shenjat e munafikut hipokritit janë 3, e ndërto përmendi: kur i lihet diçka emanet në mirëbesim, ai tradhton. Pra hipokriti nuk e mban emanetin. Ndërsa Allahu azza wa jalla Suratul Anfal ajeti 58 thot: Allahu nuk i do ata që tradhtojnë. Sepse munafikët të nderuar besimtar janë shokët më të këqinj, nga se ata nxisin për punë të shëmtuara, pengojnë nga e mira dhe nuk dëshirojnë që muslimanëve t'u ndodhë diçka e mirë. Të nderuar besimtar, të prekurit nga sëmundja e munafiklëkut në besim është një fatkeqësi e rëndë dhe është katastrofë e vërtet, si për individin, ashtu dhe për shoqërinë. E pasi që Allah i madhruar na tregoi se munafikët do të jenë në thellësinë më të madhe të zjarrit të xhehenemit, Allahu azza wa jalla shpalosi mëshirën e tij të gjerë, e padyshim që Allah është mëkatfalës e i gjithë mëshirshëm. Të nderuar besimtar, i madhi Zot e hapi derën e pendimit në të gjithë gjerësinë e saj përpara munafikëve, u asharoi atyre se cili është ilaçi i efektshëm kundër sëmundjes së hipokrizisë. Andaj ekziston edhe ilaçi i kësaj sëmundje. I madhi Zot po na thot Suratul Nisa ajeti 145-146: padyshim që hipokritët do të jenë në thellësinë më të madhe të xhehenemit dhe ti kursesi nuk do t'u gjesh atyre ndihmës, me përjashtim të atyre që pendohen, përmisohen, mbështeten fort tek Allahu dhe që besimin e tyre kanë të sinqertë vetëm për Allahun. Këta do të jenë me besimtarët e vërtet. Allahu do t'u jap shpërblimin të madh besimtarëve. Pra të nderuar besimtar, ilaçi kundër sëmundjes së zemrës nga munafiklëku na qenë ka besimi i sinqert. Pra të mbajë në zemër besimin dhe të shfaq në dukje besimin, të jetë besimtar në dukje dhe në fshehtësi. Besimi i sinqert, të nderuar besimtar, është ilaçi për sëmundjen e munafikut. E lutim Allahun e madhruar, Zotin e Arshit të Madh, që t'i ruaj zemrat tona nga kjo sëmundje. Padyshim që në dorën e Allahut është gjithçka dhe ai është i gjithfuqishëm. O Allah, na bëj të qartë të vërtetën dhe na mundso që ta pasojmë atë, dhe na bëj të qartë rrugën e gabuar dhe na largo prej saj. Dije se secili prej nesh që e punon një vepër të mirë do të jetë në favorin e tij, ndërsa cili do që vepron një vepër të keqe, e keqja do t'i kthehet po atij. E them këtë që ndëgjuat, kërkoj falje për veten dhe për juve, aty ku kemi qelluar nga Allah na shpërblen, dhe aty ku kemi gabuar nga vetvetja jonë dhe shejtani i madhi Zot na fal.